Bashkitë e institucionit vendore duhet zbatojnë mast antizjarkët e verë pasi rreziku do të jetë i lartë për temperaturat e larta. Ky është dhëllëzimi dhe nga drejtoria e përgjithshme e zjarrit dhe shpëtimit, gjatë takimit të zhvilluar në Lezhë me aktorët lokal. Kemi kërkuar që nga drejtoritë dhe sektorët e MZSH-s, por jo vetëm dhe nga policia e shtetit, zonat e mbrojtura, njësitë administrative, bashkitë, ngritjen e grupeve vullnetare, caktimin e personave përgjegjës të cilat do të lajmërojnë dhe rastet e zjarreve në momentet e përpara, le të themi kryesisht kryepleq të cilët janë njerëzit ku janë dhe më afër zonave pyjore, por jo vetëm, edhe duke pasur një bashkëpunim mjaft të rëndësishëm me zonat e mbrojtjes, me drejtorinë pyjore dhe gjithë strukturat vendore të jenë të mirë organizuar në ngritjen e grupeve vullnetare, si nga administrata publike, por jo vetëm, dhe ata të komunitetit, i cili do të jenë ndihmë e madhe në evidentimin dhe parandalimin e vatrave të zjarrit që do të shfaqen në territorin e vendit, duke lajmëruar në numrat e telefonit 128, 112, 129 dhe duke mos lajmëruar anë dhe numrin e urgjensës 126, i cili të jenë në çdo kohë dhe në momente sa më të para në ndihmë të qytetarit. Vendosja para drejtësisë e personave në rast të zjarrvënjes qëllimshme duhet të plotësohet dhe dokumentohet me prova, ka thënë zëvendës drejtori i policisë vendore në Lezhë, Altin Mena, dhe sipas kësaj duhet realizuar institucione si shërbimi zjarrfikës, shërbimi pyjor dhe zonat e mbrojtura. Para që të njoftohemi po për ta parandaluar mbashkëpunimin e shërbimit zjarrfikës, e dytë është dokumentimi, që është pjesa ligjore jona që e theksuat disa herë ju, që duhet arrestuar dhe dërguar para institucionet drejtësisë, por që të arrestosh qytetarë, sepse si piroman apo si shkaktar i vendit zjarrit, duhet ta dokumentosh atë, dhe akti kryesor që ne procedojmë është akti që kryen shërbimet zjarrfikse, akti teknik, pa duke përcaktuar ku ka rënë zjarri, është natyral, është aksidental apo e ka shkaktuar. Ju pashë duhet një bashkëndim dhe një profesionalizëm në plotësimin e këtyre akteve, që edhe ne të bëjmë veprimet tjera, qoftë me arrest të autorit apo të dyshuar se autori, dhe dërgimi pastaj para sistemit të drejtësisë. Lezhë është një nga zonat që është ndeshur vazhdimisht me problematikat e zjarreve dhe ndërhyrjet kanë qenë të vështira për shtrenjtë trenit, ndërhyrjet kanë qenë të vonuara pasi ka munguar identifikimi i vatrave të zjarrit në kohë dhe ndërhyrje për ta shuar atë.